Ja, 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 sonte po dalim, po dalim dikun me një restorant shtrajt dikun. Ja, e ke meritu. Po, unë e vit marrë me kerr, kanë shtatë e gjysë, ashtu. Hajt, rrushi, ja. Hajt, loqki, ja. Jo, jo, unë e ty ma shumë. Unë e ty ma shumë, be. O, ti e din. A? Hajt. Hajt. Nale, jo, jo, nale ti e para. Jo, be. Ti e para. Hajt. Hajt. Pa po të një të marrë fryma i rrësh. Hajt. Kurse nale para. A mos po pret me të vetë kush ke? Rezort. Jo, nuk thash kush ke, po thash a mos po pret me të vetë kush ke? Pse bre po më bën nervoz me sabah? Qu. Shkom fol aty me kusheri bat kishe po foli me femnë, nane. A mos po, mos po të vjen pak si zheg ty, po. A, fort, fort flaka më dul. Dul, valla. A, flaka do më dal. Kishe me gjetë, bile na i kanë më më ikë qafesh. Shu, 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 veç pak, se... Oj, cikelo! Pa thash se jam punë e zemër. Hajt, hajt. Jo, unë e ty ma shumë. Unë e ty ma shumë. Jo, e nale ti e para. Jo, unë e nala ma herët, ti dush me nalë. Hajt.